Pidhi nos. Ju më keni rre. Bravo. Bravo. Vetë zofshan ty, arëm këmë ta shti karin goj. Pasha që ditë sotit. Që nuk ta dho karin goj, me të po kitë populli shqiptar mas qefnonë. Të musha me nëzonën ty që ashtu ta kom shi grum pjedh vëlla. Ma dhosh zoti shumë që ashtu me nëzonë ty që s'ta dho karin goj. Që? Ko me të shi arën, ko me ta shti karin bëth, ko me ta shi familjen. O ber kurvë arën. Ko me të shi pasharët të shpis ko me të shi. Po për respekt shqiptarëve, ono në botë, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, ko me nëzonë me të shi. Ta shifsha familjen, ta shifsha. E vë mos më shkruj, lemrat. E në në një shifra. Me nëzonë që atë bosin e TikTokut e këta to kësha që shi both. Me më pas lidh, më janë shi ti që ka ftyrës, që se kësha shi, që më janë shi rëpt, pe janë shi kësha familjen. Që mos e mujtë mund që më bëth vetë kur të kësha shi, unë njerë e kësha shi rëpt. Dy muj ditë s'kish mujtë mund që pasha rëpt. Pasha këtë familjen, ja. Unë nonën një shifra pedera dhe nonën si shifra. Po që ata pima nga të veti, se pe shind bërë rëpt ja shifra. Të të madhosh zoti në herë më zatet, dikon toj kalzejnë. Ata shifra politikantin e nësë ta shifra. Ta shifra krejt familje, ta shifra bërkurve, o zemërzi. Ta pruv zoti thmine tun sa ka ti lash. Jo rabbi loni me ta pruv zoti thmine tun kolici pafsh. Të t'jas thmi s'ki me ta shifra familjen me bes premëre, me në djallë kurvë. Po është zot dikur inshallah Allah e kmerët familjen tonë. Ta shifra atë familje, se as familje s'ki ti o bir kurve. Ti je bes prem, je njeri me 1 milion fytyra je. Ti je bëllshim je. Ti je ma bëllshim shqiptar, se ti je në fytyrë botës nuk. Ta shifshin Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, nënën e kitë familjen, u bir kurve. Ti zemrën e ki zesë, për që ata ke mujtë me arrit, pse ti je zemër zibre ta shifsha familjen ta shifsha. Rëp ti shifsha, keri që e ki ti shifsha. Bëne follow në Instagram, se po jini Instagram, hajde bëne follow. A më kini bo follow që të, të ta gjyli? Hajde ta gjyli, hajde. Rujt të ta gjyli, se në zona dikun ma dha shonë që ku me të shim bëth, pa sharët. Të ta gjyli, rujë, për shkë respektit shqiptarë, ku me të shim bëth të ta gjyli. Ose ku me ta dhonë gojë. Edhe kështu je i vocër, që ashtu më rrinë taman. A më në dorën të ta gjyli? Të ta gjyli, nuk e ka emnin Aron mo, Teta Gjyli. Teta Gjyli, jo Aron. Aron, mos ja, mos ja, prish një emrin. Teta Gjyli. Teta Gjyli. Ta shifsha familjen Teta Gjyli. Shkruan e teton Teta Gjyli. Ju kisha lutë të tove Teta Gjyli me shkru. Teta Gjyli, tonë krej shikus të mi, Teta Gjyli me shkru. Teta Gjyli ja shifsha, Arab ja shifsha. Vete teta Gjyli, thuja, po të me qira si mi bëth. Këtë shkruni teta Gjyli, teta Gjyli, po familjen. Shkruni, mos t'ju hanë kari për to, se ata veç karin goja marrin. Shkruni teta Gjyli, teta Gjyli, teta Gjyli. Ta qifsha mamin teta Gjyli. Ta qifsha familjen, për ta qifsha. O besprim, në me ta qif familjen, veç nuk e prej besë. Se mu pas dorë, mu pas rrej, kështu vetëm, kare se më shumë. Bravo, ta kësha dhonë dorën. Po jemi dy tre vetë me ta qifsha familjen, pjedhë më mëzonë, të derdhuj ta qifsha familjen, ta qifsha. Me pas konti pjedhë nënë, rrehen vetën, halal të kuftë, halal dorë, pjedhë nënë, qia nënë, taksirato, ko nuk ka rrej. Po marrë me hekra më më rrej, por kur që hiq me ta qifsha familjen, mu muti më më qitë poshtë. O pjedhë ti mund s'më më qitë poshtë. Pse mu ma ka dhonë Allahi, jo tjetë, jeni kitë pidha. Kitë jeni kloshare, ke po milione gjuni fomën tam se keni. Kitë bota po shku, ka shku Gjermania, po shku Kosova, Shqipëria. Ma që s'ko vend që s'më ka qitë. Pse një jam baba, kam vlerë të pidhe në unës. Ty me nëzo me të qi, unë nuk të qëtë kërkush. Pa sharëp një. Arion, mos gjuj shpirtin, nuk kini nevojë. Pasha familje po. Teta Gjyli, shkruani të ton, Teta Gjyli. Teta Gjyli, Teta Gjyli. Ju lutem krejtve shikusve, Teta Gjyli me shkru qëtu. Edhe kush s'më ka follow, qëtu këtë me bo follow që të këndë. Bane follow, follow më ma bo. Pa më na follow që të këndë. Që doni me po të e qitë të Gjylin, këtë follow bëne. E, në unë në qifsha. Rri mirë së dush. Për shkak se një dhe mirë se do kërkosh. Këti do i qëta hojna, qëta lapera, qëta që i rrehin. Jo kësej i mashtrojnë femrat ka 70 vjetë e shkërë. Op, Dhe që ja rëp do burë, qëta që shesin drogë, shesin femna shqiptare, që s'bojnë, qëta i dënë jo. Se dëni njërin në drejt jo, njërin në drejt, që i bëni? Pa së gojli, se unë e kam zotin në budallë, unë jem, unë jem i drejt edhe s'manin heq. A pe sheh që jemi s'mani pasha, pasha që të notë, sonë të s'mani për konë budallë.